kur bëhem kryetari I Prishtinës, do të më quajnë majori I Prishtinës. Edhe... Kush e kupton shumica e kuptojnë gradat ushtarake, grada e majorit është shumë më ulët se sa grada e gjeneralit që e kanë. Po sidoqoftë, edhe këtë sakrificë do ta bëj për të mirë Prishtinë. Pra, nuk është ky projekt imi personal, nuk është interesimi personal, është projekt I të gjithëve. Është projekt I partisë më të madhe në vend, Partisë Demokratike të Kosovës, e cila pas angazhimeve historike që ka bërë për vendin, e cila pas ndryshimeve historike që ka bërë për Kosovën, ka vendosur kësaj radhe të bëj ndryshime edhe në Prishtinë, t'ja ndryshoj faqen Prishtinës dhe t'a bëj qytet apo kryqytet e vendit tonë të dinjiteshëm me cilin do të krenohemi të gjithë. Po fillojmë sonte nga këtu, nga ky shesh, për fitoren e madhe të Partisë Demokratike të Kosovës, për fitoren e madhe të Prishtinës, për Prishtinën Evropiane, për Agim Çekun, kryetar të Prishtinës. Kryeministri Çeku dhe ministri aktual ka virtytet më të larta njerëzore, profesionale dhe kombëtare. Partia Demokratike e Kosovës, me mbështetje të shumë personaliteteve me ndikim në opinionin publik kosovar, I ka ofruar kësaj radhe Prishtinës personalitetin që t'i kalon kornizat partijake, që t'i kalon kornizat e ngushta të fushveprimit politik, një personalitet që e njeh dhe respekton Kosova, që e njohin dhe respektojnë për punën e tij të palëshme, shumë të çmueshme për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, edhe qytetarët e Kosovës,